Ish presidenti SBA-s, Donald Trump, ka thënë se lufta e tretë botërore nuk ka qenë kurrë afër. Në kuadër të përvjetorit të luftës Rusi-Ukrainë, Trump publikoi në faqen e tij zyrtare një video me temën presidentin Trump do të përzojë luftëzitësit dhe globalistët që rendin pas luftrave që nuk mbarojnë. Lufta e tretë botërore nuk ka qenë kurrë afër, tha Trump. Trump theksoi se ai është presidenti i vetëm gjatë brezave që nuk ka filluar luftë, se ka penguar luftra duke refuzuar rekomandimet e burokratëve në Washington. Administrata amerikane asaj periudhe ka mbështetur kryengritjet në Ukrainë në vitin 2014. Kemi njerëz si Victoria Nuland, zëvet sekretare amerikane shtetit për çështje politike, të cilat janë bërë të fiksuar për të afruar Ukrainën me NATO, tha ai. Trump tha se këta njerëz në një kohë të gjatë rendin pas luftës ashtu si në Irak. Këto nuk do të ndodhin kurrë nëse unë të isha presidenti juaj, tha Trump, duke shtuar se duhet shpëtim nga rregulli global i korruptuar që dominon politikën e jashtme amerikane. Ish presidenti amerikan theksoi se ai është kandidat për zgjedhjet presidenciale 2024. Dhe se ky rregull do të ndryshojë për mandatin e tij, me udhëheqjen e drejtë mund të japim fund për 24 orë luftës në Ukrainë, deklaroi Trump, i cili shtoi më tej se ai do të emërojë zyrtarë të cilët vendosin interesat e SBA-s mbi gjithçka.